Edhe qysh po bashkohen që ashtu dhe pëndohen, derisa djekon të baba. Tabiatet e babes i len të baba. Tabiatet e burrit i merr të burri. Nuk është që s'ka punë. Ka dhe këtu punë, po është shumë interesant na si popull jemi diqysh, nuk e di qysh me thonë, jashtë jemi në gjendje gjithë shka me punue. Edhe me prashit, edhe me la vecen, edhe gjitha me bo. Po këtu diqysh jemi të ngurun. Jemi në ngurun. Do më thonë, kemi rini punëtore. Kemi rini punëtore, ka mundësi me punu, ka besa dhe punë, ka dhe punë. Pas apo na kallëzon fillim njerë për fëminin tonë, për jetën që shukon atëherë ma heret kur je ti fëmijë. Po me të thonë drejten, fëminia jonë ka qenë pak me komplikune se tash, ka qenë një fëmini, jo si kur tash qysh i kemi me telefona, me sene, po ka qenë fëmini kështu, qysh me thone, pak me vujtne. Me gjithë që na kemi qenë një familje që nuk mesatare. Nuk kemi qenë e varfën, ashtu e pasën, po kemi qenë familje mesatare. Mirë po, lojnët cilat i kena bo kemi lujt me top, kemi lujt me dhej, kemi lujt kur kemi shku me shtaz, kemi lujt, i thojnë soj lojës kliqka, do me thonë pit-pidak, me qasi lojna, kryesisht me qasi lojna kemi marë. Atër nuk ka pas televizione, ma vonë televizione vesh ma vonë kanë fillue. Kështu që me të vërtet me thonë, po ka qenë prap, ka qenë jeta, ka qenë knasi, ka qenë me madhe knasie ka qenë. Ka qenë knasia me madhe se jemi konë matri. Normal është ajo që njeri sashtë, njeri është knasia me madhe. Edhe pse kushtet nështë e në ko pak ma pa favorshme se tash. Po kanë qenë matë pa favorshme, është të vërtet që kanë qenë matë pa favorshme. Une majnë men, na kemi flejt në kashtë. Do me thonë, dhome ku kemi pas ato, i kanë qëjë slamaris ato, të mbushne me kashtë, mas nej sungjera, vonë veç kemi fillu me këto tjerat, me kreveta, me kësisene. Do me thonë, jeta ka qenë me vështirë. Po, a u ko knatësi nështë që ajo jetesa që ashtu në për oda, fjetja? Po, ka qenë knatësi me madhe se kemi qenë ma trush, kemi qenë ma të bashkun, se kemi qenë ma pak. Për shembull, familja jem, dikon atër kanë numrue krejt fisi që kemi qenë dikon rreth 20 antarëve. Tash jemi gati për 200 antarë. Prej qasoj shpije? Prej qasoj shpije. E do me thonë, është ajo normale që është, kur je ma pak, është knashësia me madhe, se mund është mes veti me u taku ma shpeshe, me komunikuar ma shumë e sene. Tash ka ndarë këto mjetet e informimit, mjetet e komunikimit, telefonat e këto sene, tash është pak ma ndryshe. Te puna e musafirve, apo na tregon qysh i pritë që musafirta vishin shpesh? Musafirt kanë ardhur shpesh. Ne e kemi pas përpara janë quajt oda, ato dhomat e pritjes. Nuk ka pas ditë që nuk kemi pas musafir. Nuk ka pas asnjë ditë. Mirë kemi prit musafirt, kanë ardhur musafirt, kanë nejt edhe ndoshta me një ditë, 2, 3. Po arsyeja ka qenë se atëherë nuk ka pas mjete transporti. Ka ardhur për shembull prej Koliqit, ka ardhur prej Halabakut, ka ardhur prej Tërnavës, ka ardhur prej Ferizajt, po kryesisht ose kanë ardhur me ndonjë autobus ose kanë ardhur kam. Po, a kanë nejt ma shumë atëherë musafirët, a kanë bujt? Kanë nejt ma shumë, po tash është jeta ma dinamike. Tash është jeta dinamike, çdo njoni punon, vajza punon, djali punon, reja punon, nipa mesa nëpër shkolla, krejt nëpër puna, tash është pak më ndryshe. Se nuk e ke atë mundësin, se ke edhe me dash, se ke atë mundësin, sikur përpara me nejt me një ditë, 2, 3. Se është jeta ma dinamike. Po, the që keni jetu 20 antarë me një shtëpi. Po, kemi jetu 20 antarë me një shtëpi. Po, a i keni respektu në shtatë zotin e shtëpisë pak ma shumë se tash që po respektuar? Po, me ta thonë drejten, është respektuar në është ma shumë, po edhe tash nuk është keq. Tash është ma interesant se na veç kemi fillu mu plak, e tash gjeneratën gjithmonë e lufton gjeneratën.
Kështu që edhe tash nuk është keq. Mirë po tash më varet tash edhe sjellja e zotit shtëpisë, që sillet me antarët e familjes. Nëse ke raporte të mira me gjithë antarët e familjes, është normale që respektohesh. Po nëse s'ke respekt ndaj antarëve të familjes, është normal që mos pret respekt prej kërkuj. Po. A e keni respektu ju, a ju keni tut në shta ma shumë? Me të thonë drejten, une po flas për familjet tonë. Jo që jemi tut, po i kemi respektuar. Po. I kemi respektuar. Me gjithë që une fëmijët e mi kur i kum rrit, unë i kam 2 fëmijë, kam vajzë dhe djalë, kur nuk kam shkuar në atë prizmin për me motut. Po kam pas bashkëpunim me fëmijë. Kam dash fëmijën me lanë të lirë, edhe me bashkëbisedu me ta, me ju tregu çka është jeta, me tregu si mos sjell, e jo me atë frikën që ka qenë. Ka pas, është e vërtetë që ka pas përpara, ka qenë ajo me u frigu prej më të madhët e sene, po ajo nuk frika është një kohë e ke frikën, dikur mbasej, nëse s'është respekti, nuk është jetë gjatë. Dhe më thonë e keni respektu shumë, Shumë i kemi respektu babën a nonën? Me ta thonë drejten, dy të kemi respektuar. Dy të kemi respektuar. Edhe babën, edhe nonën shumë i kemi respektuar. Me gjithë që nonën ende kom gjallë, 89 vjet i ka nona, nuk ka ditë e Zotit është të vllazët më të vogël, po nuk ka asnjë ditë nuk ka që nuk shkoj 1 herë, 2 herë, me nejt ka 2-3 orë me to. Tash edhe mas jam pension, tash është koha ma shumë kom kohë, mu marrë me to, me shkuë. Po kthehemi në atë kohën e mashme ku the që kemi jetu në 20 antarë me një familje, a kishit kohë me shku në shkollës, a kishit kushte me vazhdu shkollën? Po, na si familje kemi pas kushtet, jo kushte ku ta dijune luksoze, po për me shku në shkollë kemi pas kushte, nuk na ka ndalu kërkush, kemi shku në shkollë, unë kom kry shkollën e mesme, vitet e 75-76, mas te kom vazhdu shkollën nalt pedagogjike në Prishtinë, jam punësu në vitet e 82 në Termocentralit Kosovës A, kom punu 40 vite në Kosovën A, vitin e kalun, do me thonë, kam mu 65 vjetë dhe kam dalë në penzion. Ka qenë pak ma vështirë, se në kohën kur ku udhëtune, ka pas vetëm një autobus prej Vustres që shkojke për Prishtinë. Do me thonë, çdo orë ka pas autobus. Nëse nuk është ndalë autobusin në Miloshev, ne kemi dalë kamën në Miloshev, nuk ka pas rrugë, ka qenë rrugë me lloç, jo sikur të asfaltu në sene, kanë qenë rrugë me lloç, edhe kam shkuar nëse mëngjes në ora 7 nuk e mund me arrit autobusin, edhe me unal aty, ose dash me shku kam, ose dash me hub 2-3 orë të mësimit. E me vërtet ka qenë jeta më e vështirë. Tash unë e shoh për shembull kom nipin, edhe mbesin i kam në shkollë fillore, unë e qoj me kerë. Do me thonë, se ka 500 metra se ka në shkollën, po i qoj me kerë. Do me thonë, tash kushtet janë shumë më të mira se atëhere. A të ka ndodhë në herë me shku kom që ashtu me ti ka? Më ka ndodhë. X herë më ka ndodhë me shku kom, ose më këtuj kom për i Prishtinës. Sa ka qenë largë atëherë? Po dikun jatë 2-13 kilometra. Prej këtu dikun 2-13 kilometra është Prishtina, më ka ndodhë me shku kom, mirë po si i ri, normal që nuk e kena bo shumë laf, kemi shku pa probleme. Do më thonë nuk i keni tregu të shtëpisë që ju ka ik autobus? Jo. Me gjithë që ka ndodhë raste, i kum pas edhe agjen, 2 agjallari kum pas, ka ndodhë kur ka qenë ftoft e sene, s'ka pas autobus, ka ardhë agja me kerë, prej këtu e ka dhez kerën dhe ka ardhë në Prishtinë, ka marrë në shkollë. Ka pas edhe asë raste. Do me thonë, unë nuk thëmë që kum pas një jetë të keqe, kemi pas jetën e mirë, po tash është normale që është jeta shumë me e mirë. A po është knatësia e njëjtë si atëherë si tash? Me ta thonë drejten, për mu e po. Për mu e po. Unë e kom nipa, kom besa, tonë kohën mirëna me ta, edhe me djalit, edhe me të vajzës. Edhe është shumë interesant, nështë pak është për lavd, po ashtë shumë më dojnë nipat edhe mesa, sa që kur i pytit, kujnë e një thojnë jena të gjyshit, jo të babit ose të mamit. Po unë e kum ndërtua që ashtu një si me thonë një respekt
I kum respektu shumë, i kum bajt shumë, i kum dash shumë, jo veç nipat e mesat të mijat, po i kum dash edhe të vllaznive, edhe të kushëreve besa krejt. Ka ndodhë për shembull atëherë kur s'ka pas kjerë sene, ka qenë korza atëherë, kemi dalë në korz, prej Katunë shkojshëm me dalë në korz, ka qenë korza tash ku është sheshin në Nana Terez, në Prishtinë, kemi dalë në korz, unë i ku marrë fëmin prej këtujt, atë nuk ka pas shqitore, ma pa ka pas shqitore, i ku marrë prej këtujt fëmin, i ku më qua me dhona kullore, me autobus i ku më qua me dhona kullore në Prishtinë. E do me thonë, e tash është taj respekti, sigurisht tash, po ta kthejnë. Atë na tregon pak për periudhën e martesës tonë. Thash që e ke vazhdu shkollimin, pastaj besoj edhe që ajo kokoha kur edhe je martua, po. Jo, unë jam martua mas e kam hynë punë, dikun vitin 84. Sa vjeç e kon ti atë? Dikun 27 vjeçari më kanë. E qysh rën kontakt tash me gruan tonë? Unë kam rënë kontakt kun pas një ballëz vllaut, kanë qenë në shkollë bashkë me shoqen time, jemi njoftuar. Kemi kaluar një kohë, pastaj me mësete me sene, jemi martuar. Do më thonë ti e ke po? Po, e kum po, kemi kalu dikun 5-6 muaj me to, jemi njoftuar, kemi po edhe kemi rënë dakord. Mas ne kanë rënë dakord edhe familjet, edhe jemi martuar. A i kishi problem ato takimet në shtatë? Po jo, nuk e kum pas problem, se me të vërtet ka pas, shoqja ka pas familjen shumë ngritun, ka pas vllazë, ka pas gjykatës, avokate, kutatjune, kështu që nuk kena pas në far të lashe, edhe pse nashti ka qenë koha pak ma konservative. Po, une nuk e kum pas ato të lashe. A ma mirë ka qenë që ajo kohë për martesa dhe për njëftësi se tash? Çka me thonë? Nëse shihen dy vetë, po flasin atë jargonin e poplit, edhe begenisen ata mes veti. Edhe shkojnë nëpërmes shkuzëve, mësitëve që ka thonë këtu në herë, nëpërmes familjeve, unë besoj që i ka me qena e lidhe shumë me fort, se sa tash për shembull takohet në rrugë, as nuk e pyete kujna je, as qysh je, po se shes sikur figurë, as nuk ja din fije, çfarë fije ka, as femnës, as mashkullit. Edhe qysh po bashkohen që ashtu edhe po ndahen. Peshet është për shembull sa ndamjet po bëhen. Çka nuk na si popull nuk e kena pas si tradit. Edhe me të vërtet mu po më çuditin. Për një fjalë goje për shembull nuk ka në botë për shembull ti me kalu 10 vjet, 20 vjet ose 1 vjet e mos me pas në konflikt vogël. A do të më të i kaluat? Do të më të i kaluat ato sene që të i kaluan. Ki në mosmarrëveshje të vogël, e te i kalon. E ke në mosmarrëveshje me babë, me nanë, me vlla, edhe pe te i kalon. Po edhe me nuse, pse mos me te i kalue. Këto e sene që mundën mu te i kalue, mirë po të na thujnë, dy atë larë një mullarë, problem është, po njeni do të me lëshu pe pak, ose gruja, ose burri, nuk o me rëndësi tash me thonë valla, jo, pëlqen burri pe, edhe burri do të me lëshu pe, pse jo? Ndoshta në herë është ma nervoz gruja, ma sene, ku me ditë qka i ka pik me punë veta me sene, edhe me marrë ato mener me thonë, jo valla tash veçone edhe pik. Jo mërë duhet me gjithë gjuhët përbasht. Nëse nuk gjohën gjuhët përbasht, ajo jetë nuk mund me ju shkue. S'mund me pas as dashni, as harmoni, as kur gjohën jetë s'mund me pas. Është respekti mes bashkëshortëve i njëjtë, qysh u kon atëherë dhe tash? Mvaret qysh e ndërton respektin. Kretë varet qysh e ndërton respektin. Nëse respekton ti gruan, edhe ajo s'ka çare për të respektuar. Po nëse ti nuk e respekton gruan, mos prit me të respektuar se ajo. Unë thash edhe më herët, nëse është veç tuta në pyetje, veç friga, është pak. Pak, do me thonë, s'ke bo kur gjo veç me frikë. Po duhet me qenë njeri tamën, njeri i zhvillun, njeri i moderun, edhe me i te kalu gjitha problemet, me i te kalu në mënyrë njerëzore. Po, martesat apo ka ndallim, për shembull, qysh ka ndodhur martesa juaj, për shembull, edhe tash? Po tash ka dallim. Cilat po janë më të mira nështë? Po me ta thonë drejtën tash janë më të mira se janë më moderne. Po afrohen krejt, djemë me vajza, burra, gra, krejt, po shkojnë për restorane, për sene, po i bojnë darsmat. Është mirë, nuk mund me thonë është keq. Edhe atër ka qenë mirë, po atër ka qenë
ma vështirë për antarët familjes. Për shembull, është nis darsma, është nis tejten, të premten, të shtunën, dillën, tanën, 4 ditë. Jeta ka qenë me ligë, se o dosht me gatu e gratë, tonë kohën më morë, jo më morë me darsëm me sene, po o dosht më morë për me ju bo musafirve, me ju bo bukë, me trajtu musafirt. E tash shkojnë në restoran, 8 orë shkojnë në restoran, e ka krejt me ushqime, me krejt i ka gati, është shumë ma letë. është shumë ma letë. Qysh, që po menon ti që po ndodhin çdo ndarjet, arsyet kryesore ndoshta pse po janë? Tham që për një fjalë goje ndoshta po ndahen, po këty në herë qysh kanë qenë arsyet që e ndon, ndoshta e ndon shumë rrallë. Po me të thonë drejten, jo ndoh shumë rrallë, se kanë qenë garant edhe ai që ka shkusi, apo mësiti, edhe ai ka qenë një lloj garanti. Ka qenë një lloj garanti, e dyta, ka respekti ka qenë, e ka respektu edhe prindin, nëse e ka thonë për shembull baba ose nona, mos tani zonën se e ka bënë gabim, po nuk është për mëlqua gruaja. Tash është gruaja lëshohet të na thonë për 3 sene. Nëse e nxen hajni, nëse e nxen në tradhti, një moralitet, edhe nëse nuk shkon kërka, nuk mund me gjetë kur gjuhë përbashkët. Se për ndryshe, për një fjallë, nuk lëshohet gruaja, as nuk dohet prej burrit. Jo marrë i fëmin, jo e boni këta, tash jo në shkoj të baba jam. Po pak i kanë edhe prind i kanë fajet. Se për shembull kur e marton vajzën, duhet me tregu qëre vajza mirë. Derisa të jekon të baba. Tabiatet e babes i lën të baba. Tabiatet e burrit i merr të burri. Edhe qofshin të këqij ato. Duhesh me i marr, me ju përshtat familjes burrit. E tash nuk e thët, jo, qika jam, kush s'guxon ty me të folë, kërkush nuk guxon ty me të thonë kur gjo. E ato marrin pak hazë sene, për çat arsye edhe vinë ndoshta deri te ndamja shumë alet. Edhe thojnë të na theke njëri theke e në sokak theke po takohen sokak po dohen. Edhe ajo e ka një apo e ka nusja respektin qysh e ka pas më herët për familjen e burrit. Sa për shembull. Me ta thonë drejtën, unë për vetën e kam nusën e djalit. Ashtë shumë ka respekt ndaj neve, sa që unë nuk di qysh duhet më respektu ndryshe. 11 vite i ka që ka ardhur këtu. Për 10 vite, as një herë nuk kam shku në punën për pa ma bë bukën gati. Kam punu me ndrime, kur as një herë nuk kam shku në punë, unë me shku në punë, e mos me pas bukën gati, qoftë me nxes, qoftë drekt, qoftë darkë. Mirë po, edhe unë e kom respektue. Në momentin që ka ardhur, na ka ardhur shumë e re, hado pa i mush 17 vjetë ka ardhur, pa i bot 18 vjetë, ja kum lekerën, po mendoj, e kum shti me marrë lejën e sene, do me thonë, qysh e kum respektu unë atë, edhe më ka respektu muë. Po nëse unë se kësha respektu ato, po thonë, respekti është i ndërsjelt. Në momentin që se respekton dikonin, mos prit me të respektuar mu. A ju kështë thonë aty në vjehrrive që le të respektojnë pak edhe këta nusën që edhe ajo... Jo pak, po shumë. Shumë me respektu nusën. Jo pak, po shumë me respektu nusën. Se ka ardhur për shembull, ka marrë djalin ton, ta ka bo familjen, unë i kom nipin edhe 2 vajza i ka. Djali, ku ma mirë. Do me thonë, jo tash unë jom bo vjerë, edhe ka ardhur ajo prej dikuhit, edhe tash unë jom këto se kërkush nuk është. Jo. Ti po je për veti. E jo për shembull me bo zullom, me bo të këqija, me shkaktuar nusës. Respektohen maksimum nusën. Edhe nëse në herë gabon, mos janë zibra për të madhe, se na njerëz jemi. Pos njeri dekun s'gabon. Ajt njëherë ka gabu kur o dek edhe mos gabon. Njeri gjallë mundet me gabue. Duhet me qenë tolerant. Toleranca duhet me qenë maksimum. Edhe me fe, edhe me shkencë, edhe me gjitha, po thonë toleranca duhet me qenë maksimum.
pse mos me respektue. Edhe ajo është vajzë e dikuj, qysh është vajzë em ka shkue në festuhin, edhe ajo ka ardhë te une, e ka marrë djalin tem, do me thonë respektu, sikur me qenë prindi i saj. Edhe qare nuk ka pas të respektu edhe nusja. Po dalëm te kushtet e jetesës në Kosovë, për shembull tash po ikin rinia shumë për Kosovës. Çfarë ta mërmenja cilat po janë arsyet kryesore që ata po dalin? Unë kam një apel, kam apel të rinia, mos e lëshoni Kosovën. Nuk është edhe këtu që s'ka punë, nuk është që s'ka punë. Ka edhe këtu punë, po është shumë interesant na si popull jemi diqysh, nuk e di qysh me thonë, jashtë jemi në gjendje gjithçka me punue, edhe me prashit, edhe me la vecen, edhe gjitha me bo, po këtu diqysh jemi të ngurun, jemi në ngurun. Do më thonë, kemi rini punëtore. Kemi rini punëtore, ka mundësi me punu, ka besa dhe punë, ka edhe punë. Unë e kom djalin tash një punëtori punon në marrën kësi kreveta që si sene, unë e pe pyti për dhe babë, nuk po gjoj punëtor, nuk po gjoj punëtor. E ka marrë njënë që tu një kojshi, i kom thonë o zëtni, hajde puno, nesër mas nesër, e merë zanatin, bosh e panvarën, edhe këtu ka punë. Po, duhet, pak është normale që rrogat kanë qenë tepër të liga, kushte kanë qenë tepër mizore kanë qenë, sikur sklavi kanë trajtue punë marsit, e tash është normal që kanë ikë, mirë po, ka punë. Punë nuk është që nuk ka në Kosovë. Po, veç duhet me gjetë vetën, duhet mu gjinë, me ditë ku mu gjinë, me ditë ku mu lidhë, ku mu ka për pune. A ju kështë ba apel me u këthuj që atyni që janë jashtë? Unë e kom një bindje, që ka shku jashtë. Mrena 5-6 muajve i ka ra pishman që ka shku jashtë. Qas i bindje kom, nështë e kom gabim, edhe shala e kom gabim, po unë e kom qas i bindje që ata që kanë shku jashtë. Mrena 5-6 muajve i ka ra pishman, po tash është vonë është edhe më këthyje. Se e ka donë venin e punës, ose e ka donë ato dhe tash është ma problem. Pse mos më këthyje për shambull, këtheu punon vend tonën. është një e keqe për shambull që fabrikat në kanë mbyllë, gjitha jënë tjetërsu fabrikat, qka është me keqe, që jënë shqit fabrikat nuk është problem. Po, o bëtë tjetërsimi tyne, për shambull fabrika amortizatorve që ka prodhue për krejti Jugoslavinë amortizera, tash është televiziona, qka dreqin është. E qito sene o dasht, fillim kur o bo shqitja e fabrikave. Shqitja e fabrikave kur o bo o dasht, jo mu shqit fabrikat bre, jo mu shqit fabrikat. Po fabrikat me u dhonë pronarve, merre fabriken, që ku ke fabriken, pas ti pare, hiq pa pare. Mirë po mrena, nëse kushton 2 milion që kjo fabrikë, mrena 2 vjetë, ti kimi rrit vleftën me ju bo 4 milion. Nëse i ke 1.000 punëtor, ti mrena 4 vjetë kimi bo 1.200 punëtor. Edhe me donë, me ecë. Jo për shambull, e ke amortizerën o shqit Energoinvesti, veç qa ka pas pjesë, rezervë Energoinvesti, edhe 2 herë që pague. Do me thonë, janë bo gabime, unë nuk po du më hita shë janë bo gabime me qëllim a pa qëllim, se nuk është ajo e jemja për me vlerësue. Si kur tishin që ato fabrika, që ato sene, veç në Prishtinë ke pas dikun 20 fabrika. 20 fabrika ke pas. Ke pas mundësi mu punësue, pa pik problemi, rinia jonë. Do më thonë, nëse u këshim kriju kushtet, kishin qëndru edhe... Sigurisht që kishin qëndru. Dora shtetit po thu që ka punë. Ka punë dora shtetit me... Unë për shambull kom punu në termoelektronë. Numri punëtore ka qenë dikun 20 e kusur mi punëtor prej 82-ës deri 89-ën. Deri kur kanë bu masat e 90, kur kanë bu masat e dhënshme. Atëre patër mu sërbë edhe mazi. Mirë bo, tash, prej 20.000 punëtorve, është vërtet ju ka do medicina, ju ka do roja, ju ka do reportet vogla, territoria sene, mirë po, ka ronë 3.200-300 punëtor. Tash, për shembull në termoelektron me punue. Një punëtor i man 2-3 venat punës, nuk marrin punëtor, 2-3 venat punës. Që kjo është mjerimi, Edhe nëse e merti një punëtor,
Ato duhet minimum diku një 2-3 vjet për me aftësu për një vend punës. 2-3 vjet i duhen atina për me aftësu për qatë vend punës. Mas nej, pe ati vendit ka nën tjetrin, do më thonë që tash për momentin, veç termoelektron s'po flasë tjetër që aty ku kom punue, mas po këti dohen diku një 3-400 punëtorë. E asë një punëtorë si nga e marrin. Që kjo mjerimi. Do me thonë, duhet me din me menaxhua situatën.